kryesore së rish me një lajm shumë mirë për Shqipërinë. Lara Kulturi, skiatorja shqiptare, tashmë ka dalë kampione bote për të rinj në një kampionat që po zhvillohet në Austri dhe kam kënaqësinë të kem këtë herë në lidhje Skype Elvis Toçin, presidentin e Federatës së Skive. Ju dëshoj kënaqësi të kem në emision. E mbajte fjalën për medalje ari. We are the champions. Elvis, me lejen të ndër të gjithë dhe për kënaqësinë e gjithë shikuesve, ndjekim pak momentet e himnit dhe flamurit, pamje të siguruara nga kolegu Endi Tufa, i cili ndodhet po ashtu me ju, po ndjekim momentet e rikthehemi për të komentuar gjithë emocionet. Kjo ka ndodhur vetëm 10 minuta më parë dhe jam akoma emocionuar. Okej, ndjekim pak të emocionohemi edhe ne. Die Goldmedaille wird übergeben von OK Generalsekretär Peter Mall an Lara Kulturi. Elvis, moment shumë emocionues, realisht u emocionuam shumë. Unë arritja dëgjoja zërin tënd që e këndoje me shumë pasion himnin, zëri joti që mos gaboj. Elvis, ndalim pak te gara sot, çfarë do të thotë kjo fitore për Larën, për gjithë Shqipërinë, çfarë do të thotë? Kjo do të thotë një emocion shumë të fortë që Shqipëria ka hyrë në hartën e vendeve ku medaljet nuk do t'i mungojnë për kohë të gjatë. Lara është vetëm 16 vjeç. Këtu ajo konkuroi me të rinj që ishin deri në moshën 21 vjeçare. Lara sot u shpall dy herë kampione bote dhe një herë dje dhe sot dy herë në under 18 dhe sot në totalin e përgjithshëm dhe me 21 vjeçarët. E krahasojnë me kampionen e botës, është vërtet një talent dhe sot ajo u zhbëkua. Ajo e vuri veten në rangun e elitës botërore të skive. Kjo do të thotë që flamuri shqiptar dhe ne do mësohemi me medalje. Dhe i ftoj shqiptarët që ta ndjekin këtë sport, sepse është një sport që do na bëj shumë krenar. Elvis, a Lara ka sërish garë nesër, mos gabojmë, çfarë duhet presim? Për sërish medalje nesër apo mos të nxitohemi ka shumë? Nuk duhet nxitohemi, sepse garat janë gara. Partia jo për shembull kishte rastin na sillte prapë një medalje tjetër, doli e katra, por Lara është aty. Domethënë, konkurenca është shumë e fortë, nesër ka konkurrente shumë të forta, austriake, zvicerane, është një kroate shumë e fortë e Kupës Botës, por Lara jon mund të bëjë gjithmonë surpriza. Dhe me një herë nga këtu, me një herë sa mbaron garën, ne shkojmë në Kupën e Botës në Krom Plat, ku dy ditë të tjera jo do tjetë në Kupën e Madhe të Botës, jo me të rritë tashma. Pra Lara ka rritur të na tjetë një maqineri e madhe skish botërore, dhe fokusi i gjithë medjave botërore ka qenë mbi Larën sot. Dalim pak. Unë dua. Po, ndjes, Elvis, e di se është ftohtë, nuk duhet të mbaj shumë gjatë, por përfundoje. Jo, s'ka problem. Po jo, ju doni çfarë dëshironi? Neve para një herë duam përsëri medaljen nesër dhe ky himn të këndohet përsëri. Është një emocion që ndoshta është shpërblimi i vetëm i punës tonë kaq vjeçare. Kur dëgjon himnin shqiptar që është i pari dhe i vetmi që u këndua sot. Shpresojmë që në Kupën e Botës, që do tjetë pas nesër në Austri, në Itali, ne të jemi në mes 30-ve më të mirës e botës për të rritura. Po me një fëmijë kaq të vogël, kaq të talentuar, mendoj që është shumë.
Elvis në fakt ka reaguar dhe kryeministri Rama, patyshim për të ngjarje ku shkruan, besoj keni ndjekur. Ja, deri këtë nuk e di. Okej. Okay. Më bën shumë qefi. Ka reaguar, po ta them, Lara Kulturi, e cila u naturalizuar shqiptare sepse familjarisht është e dashuruar me Shqipërinë, sapo është padur kampion e botës për të reja në ski, kur më tregoi me pasion sepse donte të bëhej shqiptare, e mbylli me fjalën: "Dua të sjell Shqipërisë medalje të arta." Dhe sot Lara i solli votuton medaljen e parë të artë në ski. Ky është reagimi i kryeministrit. E falenderoj nga zemra që ka vëmendjen me gjithë cikletet që ka vendi, por për mbytjet, se ato pash në lajme sot, unë e falenderoj nga zemra dhe Lara realisht ka premtuar sepse projekti Lara është një projekt i madh. Ka nisur një vit shkuar, Lara ka 6 muaj që konkuron me Shqipërinë, na solli medaljen kampione e kupës Amerikës Latine, na bëri sot kampion bote në ski, në për të reja, Lara ka hyrë në kupën e botës mes 100 më të mirëve të botës për femra. Lara është një projekt shumë i madh shqiptar dhe brandin Shqipëri do ta ngrej shumë lart. Elvis, duke u ndalur tek gara nesër, pra nuk e di si janë, le të themi, ti them drejt që nuk duhet presim, por është më e vështirë gara nesër, çfarë specifika është ndryshe? Tani, këto dy gara të ditëve të para quhen gara shpejtësie. Lara është, janë gara të riskut të madh. Sot ti shpjegoj shqiptarëve, shpejtësia e Larës arriti maksimumin e një garuese për junior 121 km. 121 km. 121 km, dhe këto quhen gara shpejtësie, kurse nga nesër dhe pas nesër janë gara teknike. Gara teknike do thotë që ti je me shpejtësi më të ulët, por do fuqi më të madhe. Lara, kemi fatin e madh, Lara është e mirë në të katra disiplinat. Konkurenca nesër, janë disa skiatore që nuk morën pjesë sot, sepse nuk marrin pjesë në gara shpejtësie, do të jenë nesër. Konkurenca shumë e madhe nesër. Shpresojmë që të jemi prapë me himnin këtu ku ishim sot. Madhëshim, të gjitha të urojmë, Elvis, realisht, unë të falenderoj ty, falenderoj gjithë, le të themi, Federatën e Skive, falenderoj Larën dhe gjithë skiatorët e tjerë, cilët, le të themi, Lara, sot e mbajti fjallën, u dëgjua himni i Shqipërisë, ti e mbajti fjallën e dhënë të studio, që shumë shpejt u kemi medalje arit, dhe aja ku e kemi medaljen e parë të arit nga Lara për Shqipërinë. Elvis, shumë faleminderit, uroj shumë suksese ty dhe gjithë skiatorëve shqiptar, vetëm medaljet e harta paçim. Ky është urimi më i mirë që mund t'ju bëj. Faleminderit shumë dhe kjo medalje i shkon të gjithë shqiptarëve, ne kemi nevojë që vendin ton ta ngrem lart. Dhe kjo medalje është për të gjithë, nuk është e jona, ajo është djersa e Larës, e prindërve të saj që janë trajnerët. Për gëzimin ja sjell një kombi që kudo që janë, sot kemi pas telefonata nga gjithë bota, ata që ndjekin sportin e skive, 7 milion shqiptarët janë krenarë sot. Tu bashkohem. Falenderoj shumë Elvis Doçi, presidenti i Federatës së Skive, për gjithçka të bukur që na keni sjellë dhe shpresoj të na sjellni dhe jam i bindur të na sjellni sërish. Okej. Faleminderit. Okej.